Me rastin e 20 vjetorit të shkollës në vjeçare Degjën Luli në hotelin e njësinë administrative rrethine të Bashkisë Shkodër, është organizuar një aktivitet muzikor-letrar. Në këtë shkollë, djali mësues të parë që hapi shkollën në hoteli Kole Straboini tregon historinë e kësaj shkolle. Kjo ka një histori. Baba im ka qenë sekretari Degjën Lulit, ka qenë mësues në vitin 108 në Kosovë. Por pas luftës së Koplikut, ku edhe ai mori pjesë bashkë me hotjanë të tjerë, nga ana e tjetër e kufirit fillon të zbonin shqiptarët nga hoti i vjetër dhe një pjesë e madhe popullsisë erdhën në Shqipëri. Atëherë Zogu mori një vendim dhe ju dha toka dhe u ngrit një fshat i ri që është ky fshat i Hoti i Ri që ne ku jemi ne sot. Babai mendoi atëherë, duke qenë mësues i vjetër, tha si do t'i lëm fëmijët e hotit që kanë ardhur pa shkollë. Atër vendosi ai të bëj shpinë vetë, ku kishte këtu në hot, kishte shpinë edhe në Shkodër edhe në hot, edhe tha do ta bëj shkollë. Dhe e bën një shkollë, por shkolla duhesh miratu nga shteti. Atër e bëri sa demarshe, edhe shkoj vetë në Tiran, shkoj të takoj ish ministrin asaj kohë, ministrin e arsimit, të cilin e kishte shokë, edhe ai kishte qenë dikur në kërëngit e vitë 111, Hilmosi. U taku me Hilën, si miqtë të vjetër që ishin, edhe i tha, duhet më hapi shkollën në hoteli, thaj. Hila kishte predispozitën për ta ndihmuar. Por atëherë ishin disa kushte se probleme ekonomike dhe tha që ne tani i ky vit shkollor ka filluar, ne nuk mund të hapim mirë mes të vitit të hapim një shkollë. Por e këshilloi, tha, unë të t'jap një ndihm, tha. Ti shkon në hoteli, vazhdo ta mbash shkollën, tha, dhe vitin tjetër, tha, unë do ta fus në planin e shtetit, dhe faktikisht shkolla është hapur në vitin 130 ka hapur baba, por e miratuar nga shteti është vitin 131 dhe prandaj sot ne kemi 88 vjetorit. Shkolla juar sot ka 1230 nxans, ka 12 klasa funksionale, ka një kopsht ku punojnë 17 mësues dhe 1 edukatore, të cilët i falenderoj për punën që kanë bërë në këtë shkollë. Na këna një thani që këna vënua të në shkollë dhe thonë shkolla vlen sa vlen arsimtari i saj. Prandaj kjo shkollë vlen se ka arsimtar gjitha ta burrat në rumë, gjitha ta intelektualt në rumë, prandaj jena shkollë e sukseshme, jena shkollë e mirë, falë kontributit tu i si këndi dhanë. Ky aktivitet për kontë dhe me 88 vjetorin e hapjes së shkollës në këtë zonë,